أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të ndëruar vëllezër të banishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porosit që i marrim nga libri Riyadus Salihin të Imam Nevijut Rahimullahu Ta'ala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat janë drejtuar besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Me ndihmën e Allahut dhul xhelal, dje filluam kapitullin e ri, kapitullin e 22 me radhë, kapitullin që fletë për këshillën dhe nasihatin. Dhe në fund e përmendëm hadithin e parë, të cilin e ka sjellur Imam Nevi Rahimullahu Ta'ala në këtë kapitull, ku thot: An Abi Ruqiyah Tamim ibn Aws ad-Dari radiyallahu anhu an an-Nabiy sallallahu alayhi wasallam qal: Ad-dinu an-nasiha. Qulna liman? قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم رواه مسلم. نرفن أبو رقية تميم ابن أوس الداري رضي الله عنه سبيغاميري صلى الله عليه وسلم كثان فيا أشت كشيل إثان بركة فبر الله ليبر نتي بيغاميري نتي prijesit e muslimanve dhe masën e gjërë të muslimanve. Pra, Imam Nevijut Rahimullahu Ta'ala e sjell këtë hadith për me të regu se nasihati ka një vlerë të madhe në islam, sa që e tërë feja është këshill, ose shtylla kryesore e fes është këshilla. Nëse nuk ka këshill, nuk ka fe. Ashtu sikur se ka thonë hadithe tjera, për shembull, el haxhu arafa, haxhi është Arafat, që do të thonë se ai që nuk qëndron në Arafat nuk ka haxh. Dhe këtu do të thonë se ai që nuk jep nasihat, nuk i këshillon të tjerët, ashtu siç treguam në dersin e djeshëm, ta ai njeri nuk ka fe. Se gaja për fe, dhimbja në lidhje me fen, ndjenjat, emocionet që i ki me fen, janë ato që e shtyn njeriu me dhomë këshill edhe nasihat. Nëse njeriu nuk i ka ato, atëra nuk e ka, do më thonë, nasihatin në jetën e përditshme të tij të pranishme, dhe nuk brengoset për devijimin e njerëzve apo për veprat e liga dhe të këqija që i bëjnë njerëzit. Temi ibn Aws ad-Dari, transmetuesi i këtij hadithi, e pas ka kunjin Ebu Ruqiyah, baba i Ruqiyahs, që ka pas vajzë të cilën e cila ka pas edhe në Ruqiyah, dhe nuk ka pas fëmijë tjetër përveç kësaj vajzë. Është sahabe, pe sahabeve të njohur, ka qenë i krishterë, ose është bo musliman, madje ka qenë murk në kohën e tij. Ka ardhë Medine në vitin e 9 si pas hijretit dhe është bo musliman. Dhe i ka të reguar për nga meri sallallahu alaihi wasallam të regimin e gjesasës, të regimin e dëgjallit. Nëse ju kujtohet të hadithi i gjallë që imam rivet në muslimi sajën e ti, që ka të reguar të emimi më nësë e dari atë ullëtimin e ti që ka pas në atë ishullin, ku e ka pa, dhe më thonë, atë kërjesën e cila pasaj e ka qëtë të dëgjallë, e ka pa dhe pasaj e ka të regu pejgamberit sallallahu aleyhi u sallem. Pejgamberit sallallahu aleyhi u sallem i ka dhonë, dhe dhëtë si fitore ose plaqë lufte, një fshat që quhet Ajnun në Palestinë, dhe në kohën e pas vrasjes së Uthmanit radiallahu anhu, shkon nga Medinja dhe banon në Sham. Ka qenë njëri i dhanë pas ibadetit, se që ka ndodhë
ka ndodhë që tër natën ta kalën namaznate duke përsërit vetëm një ajet e pastaj duke bë ruku dhe duke qajt dhe duke bë sejdë dhe kështu më radh, ajetin të cilin e përsërit ke gjatë në këtë namaznate ishte ajeti i surës Gjathi, ajeti 21, ku Allahu Xhela thot em hasib alladhina ishtarahu sayyiati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihat. Allah vajtën ata që bërë mëkate, se du t'i bëjmë të barabartë me ata që besuan Allahun dhe bërën vepra të mira. Ishte për atyre sahabëve që 6-7 dit e bërën të hatë me Kur'an. Thëtë Muhammed i Besirini për te, ishte një liu që ka marrë pjesë në grumblimin e Kur'anit në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ishte i pari i cili vuri ndryshimin në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ishte njëri që gjithashtu kishte keramete, do më veprime të cilat me të cilat e ndëronte Allahu subhanahu wa taala, saqë disa prej tyre i ka pa edhe Omeri radiallahu anhu. Dhe kjo njëri prej rasteve të këtilla është ku do thot në një pjesë të Medinës doli ose u dhez një zarm i madh, edhe Omeri radiallahu anhu e thiri Temimin edhe tha eja edhe ndale këtë zarmin. I tha Temimi, o emir në uminin, kusha mon me njarë këtë zarmin e madh? Insistoj Omeri radiallahu anhu dhe se erë Temimi, e kër u afrua të zarmi e filloj me emlejth zarmin me dorën e ti dhe me orientuhe ka një piesë kus kishtë dhe më thonë dame, edhe dhe se ndale zjarë. Kjo është një për rasteve, dhe më thonë, që Allahu Dhuljelal e ka ndëru me ju kundërvi zjarëmit, a zakonisht dihet të gjithë na e dim se njeriu dhe thotë nuk mundet me ju kundërvi zjarëmit duar thatë, po duhet me pas mjete për me fik zjarëmit. Ky sahabe ka transmituar 18 hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shikoni, 18 hadithe. Ju vetë juve sot, dini ma shumë të këtë hadithe, ama as sahabe sini, as ilmin e sahabeve se keni. Pse? Se ilmin se mirëni me seriozitet, se nuk mendoni rreth ilmit, nuk punoni me ilmin, e keni ma te për të më thonë, për momentalisht nuk e keni për afalgjat. 18 hadithe nuk është shumë, si kush, se zili për neve ndështë të dinë ma shumë se 18 hadithe, mirë po fatë kësisht nuk kemi atë sinceritet edhe devotshmëri dhe të thellim dituri që ajo pasaj shëndrohet dhe më thonë në ilmë të madhë në mesin tonë. Ka vdekë në Palestinë në vitin e 14 pas hijrëtit, dhe thotë kësë Temim ibn Aus e Dari rahimahullahu, radiallahu anhu wa ardhahu. Pra kësë sahabe ka transmitu këtë hadith që është prej haditheve për të cilën ulemat thënë që është njëri prej 4 haditheve të cilin mbështetet i tërë islami. Njëri për 4 haditheve të cilin mbështetet i tërë islami. Cilin janë ato 4 hadithe? Kush e din? Se na dina ma vetë me bo shumë. Edhe telefon me lujt, edhe fotografia me qu, edhe me shkujt statusin Facebook. Shumë se na dinë, me kërëve në punët e ilmi, ati ngelimi. Pse se kemi për çdo ditë ilmin në jetën tonë. E kemi njëherë njoft, mësojmë çka mësojmë, ngrejmë çka ngrejmë, edhe dhe njavën tjetër, Allah kerim të në rapt, Allah i dhash bereqet. Ilmi nuk është prekupim jonë kryesor. Ulemat kanë thonë se 4 hadithet të cilat mbështetet islami është e para innem el amalu bin niyat dhe pa dresohen si pas njetit, e dyta, men ahdhe dhe fi emrin në hadha marise min fëvërët, ku shpik diçka në fejnë tonë atë që nuk është përsa është refuzume, e treta e dinu në nësiha, edhe e katët e l'halal u bejin, u l'haram u bejin, halal është i qartë dhe harami është i qartë. Si dhe qoftë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith ka përmen komponente gjysore të cilat duhet se si e për neve mundar edhe mi kuptu. E para, fej. Qka është fej? Dini. Më dhënë, në gjuhën arabe, termi din,
që na e përdorim gjuhën tonë me të përkthim fe, i vjen në shtrim, adhurim, dorëzim Allahut subhanahu wa ta'ala. Apo me qenë fetar, apo i lidhën për fenë. Të gjitha këto kuptime i ka, ose do më thotë përgatitje për të dhënë dhëri për Allahut dhu gjelal, për të cilën themi maliki jaumit din, pronar i ditës së llogarisë, do më thotë ditën kur ti si besimtar i cili e ke adhuruar Allahun, ju ke dërzuar atij, ju ke nëshruar atij, ke më dhënë dhëri për Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj, për kësaj e kuptojmë se jetë e besimtarit në nështruar fesë Allahut dhu gjelal, nuk mund të nënkuptohet pa nasihat edhe këshil të cilën e përhap besimtari anë e mbarë. Andë kjo është feja të cilën besimtari duhet të ndjek, duhet të nështruar edhe duhet të përcjell pa deviju nga kjo, si kështë dhëtë Allahut dhu gjelal, anë në hadha sirati mustaqimen, fëtë të bjuhu, vëllat të të bjusuhën, fëtë të ferra ka bikum anë se birihi, dharikum vësakum bihi, laallekum të të kun. Dhe kjo është rruga ime drejtë, këtë rrugë ndjekeni, dhe mos ndjekni rrugica ndjathas dhe majtas, të cëtë një rrgën juve nga rruga Allahu dhu gjelal, kjo është porosia, me të cilë një porosis juve, që të jeni më të devoqëm. El Enam, ajeti 153. Pra, kësile islame, zbatimi islamit vjen dhe më thonë si rezultat i nasihatit dhe sinqert të cilin pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e bëri shtyll të fes. Nëse kjo nasihat i sinqert gjindet në mesin ton, atëherë pa dyshim se përhapet e mira në mesin e besimtarve dhe njerëzit u nështrohen urnave të Allahut dhe gjelal dhe largohen prej ndalesave të Allahut subhanahu wa ta'ala. Nasihati në këtë hadith e ka për qëllim udhëzimin dhe orientimin ka e mira, besimin në Allahun, besim të shëndosh dhe ndjekjen e asaj që na tregon Allahu dhe në librin e tij dhe atë që na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithet e tij, qofshin urdhna apo ndalesa, dhe pastrimin e besimit islam nga xhonjoll që i është vesh islamit duke e zbatuar fenë të plotë pa mangësi e asë pa shtesa. Nasihatin e përmendëm dje, e ka qëllimin që t'ja duhësht mirën ati që ti jep nasihat. Motivi, ose shtytësi, që të shtynë ti, midhon nasihat dikujt, është ti pse ja donë të mirën ati jep nasihatin. Jo për ta nënshmu, jo për ta ofendu, jo për të regu mangësit e tia, jo për ta tërpnu para tjere. Shumë është më rëndësi, se qka është piknisja jote në atë nasihat që e bënë. E ki për Allah, e ki për të mirën e ti, e ki pëse e dënë atë, apo e bënë për qëllime tjera të cilët ti i din vetë vetë vetën tonë, në zemën tonë dhe dhe më thonë në shpirtin tanë. E përmendëm dje gjithashtu se nasihati i ka dy kuptime dhe që të dija kuptimet e japin kuptimin e mjeshtëris. Dhe shmekon mjeshtër me dhonë nasihatin. Andaj se na thamë njëre kuptim gjësor është se kur i ki robat e shkyjera, vjen mjeshtëri roba qepsi edhe i arnon ato në atë formë që nuk shijet, dhe më dhonë ajo e met ose ajo e shkyri e robave tonë. Edhe kuptimi dytë është kur njeriu dhe më thonë që punon me mjaltë, e merë, dhe më thonë, atë kacën, dhe më ku është mjalta, edhe e nxjerë mjaltën për djullit, pa e përzi mjaltën me djullit. Në kjo të rënë një meshtrit të nartë të cilën duhet me pas një riu, kur e jep nasihatin njerëzve tjerë, me të cilët aj jetën gjindët dhe uadën të mirën. Normalisht se këtë hadith janë përmen disa kategori të cilëve na u kemi bërsh të japim nasihatin. E para, të japim nasihatin njerëzve për Allahun. Do më të flasin njerëzve në lidhje me Allahun dhe gjerë, madhërin e ti, dominimin e ti të gjithë botës, nevojnë e njerëzve për te, dhe njohin e ti me emën dhe cizit e tje që i ka që fatke që ishtë sot shumë pak në mesin e muslimanve bëhët muhabet rrëth Allahun dhe gjerë. Madhënisë të ti, fuqisë të ti,
ditorisati dhe se e gjithë botë dhe shakante janë dorë në Allahot subhanët dhe ulumtimin e urësive të në lidhe me atë që ndodhë sot dhe që ti e shef si të keqe, si të dze, si gabim cila është urësia e pranisë atyre veprimeve në fatkesisht botë ma betë gjatë edhe gjërë mirë po shumë pak folët lidhe me Allahon subhanët ala pasaj lidhe me libën Allahot mësimet, porosit, urësit që kanë argumentet kuranore të cilat na fatkesisht pak e lexojmë, pak e kuptojmë, pak e studiojmë edhe pak jetojmë me të. Andaj me pyet se cili për neve sa kohë ka rënë gjatë ditës në lafe, muhabete, në fjalë të njerëzve edhe sa ka rënë me fjalë të Allahut xhallahu e kuptojmë na se jemi shumë lartë. Andaj është myshde e madhe për një umet, për një popull, për një vend, ku ai popull dhe ai vend lidhet ngushtë me Kur'an. Andaj, Temimi ibn Aus e darën e pa, ishte njëri që çdo 7 ditë e bënte kanihatme të Kur'anit. Domthonë çdo javë e përfundonte një lexim domthonë të plotë të Kur'anit që nga sura e Fatiha deri te sura En-Nas. Nëse na pyetemi sa me i bëjmë në gjatë vitit, dhe darë se ndoshta me zorë e bëjmë një hatë me pinë Ramazan, edhe Ramazan, edhe një, nëse arinë Ramazan, jemi qalli dy hatë me në vitë, thejmë na kemi jetë shumë për para. Gjdo javë ka një hatë me 54 javë, 52 javë, se i ka viti, dhe më dhonë 52 hatë me. Kuranit kjo, jashtë Ramazanit, sigurisht se në Ramazan, sigur se ka qenë 3 ditë e shumë sahabeve, me buhatë me Kuranin 3 ditë, ndoshta edhe në më pak se 3 ditë. Edhe porosin dhej, dhe më dhënë të flasim mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe të tregojmë vlerat, virtytet dhe humanizmin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shumë njerëz prej neve, që këtu që janë xhami, dinë më shumë ndodhi mbi jetën e njerëzve të thjeshtë, e njerëzve politikanë, e njerëzve artista, e njerëzve sportista, se sa mbi jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Nuk lezon mbi jetën e tij. Më pyet sa edhe ke lexuar një libër mbi biografinë e pejgamberit. Për shembull, një prej librave më përmbledhëse dhe më të kançshme dhe më të lehta në këtë arnë vullosur. Sa ti e ke lexuar në gjuhën tonë që e kije, a e ke lexuar një apo nuk e ke lexuar? Nëse e ke lexuar para 10 viteve, mos e ke shpëtuar dhe shumë gjëra që nga jeta e tij i ke harruar dhe normalisht do të kesh edhe mangësi e hoxhallarëve që nuk i përsërisin her pas here tregimet nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pastaj vim te pjesa e përditshme e jetës sonë. Popujt musliman ndahen në dy kategori, paria e tyre dhe populli i thjesht. Muslimani i devotshëm, muslimani i sinqert, muslimani i vërtet është ai i cili ka gajlet e dyja shtresave, edhe paris edhe populli i thjesht. Tash nasihati me a dhonë paris është punë e vështirë, se paria zakonisht është mendje madhe, zakonisht refuzon këshillat e njëriut thjesht, zakonisht i pengon këshilla e cila e djek atë, e cila në më dhonë kërkon ndryshimin e veprimeve të këshia në veprimeve të mira, dhe zakonisht paria kur dikush qohët jep nasihat, nëse nuk është e mirë, e burgos, e denon, e maltreton, e torturon, e kështu më rrath. Si ku që ka ndodhë në shumë rrasë në historinë islamve, për shumë në kohën e haxhaxhit, si pari i cili nuk ka pranu nasihatin dhe këshillën e ulemave, i ka burgos, madje dhe i ka vra, edhe deri më sot në më dhonë, paria zullumqare, e largun nga rruga Allahot në gjendë me uqun, dikush me këshillue, ajo e pengon, atë dhe aj normalisht është i gatshëm me e vra, e me mbyt, e me e persekutu, e me torturu, e me burgos atë që jetë këshil. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith tjetër, thot, Sejidu Shuhada Hamza, o rëgjullu qama ila sultanin Gjair, fe nasahahu, fe katelahu. Andaj, thot, princi i shahidave, zotnia i shahidave, është Hamza, radiallahu anu, dhe bashmete njeriu i cili qohët kërshini sultanit zulumqar, dhe jetë nasihat, e i pengon ki nasihat i ati sultanit zulumqar, a aji përket e vret. Andaj përshemull që thuhet, sot përshemull për dilemave që i kanë shumë njërës, qka si mund të kuptoj une, këtë veprim të një muslimonit i cili del duar thot, kërshin një ushtrije zulumqarë në Egjipt, kriminele, që bënë masakra,
dhe ai ajo ushtri e vret këtë duar thot. Thot unë smuj me kuptu, se ai më pas kon pak më i mençëm, s'kishte dal duar thot. Nëse ai gjun marmatim në gjoksin e këtij që është duar thot, atë edhe ky e logjikshme është me aktyr një jetë mos me marmatim edhe me e luftu atë kriminal e atë zullumqar. Që kjo është kuptimi i këti veprimit. E lunë rolin e edhe arin godin e Hamzës radiallana, i cili derë ka shë një pushtetari zullumqar, kriminal, masakrus, dhe e thotë se unë nuk pajtona me këtë që ti e bënë, se ti ke bo zullum, e ke, në më thonë, e ke marrë një të drejtë, të cilin ja ka dhonë, në më thonë, e mira edhe e vërteta, dhe të këti popli dhe se këti vendi, dhe pra atë vritet, atër aj e fiton këtë gatë të lartë të shejit lëkut, insha Allahu ta'ala. Andaj, edhe pastaj, vazhdojnë me masën e gjërë, që atë s'ka pengesa, nuk e pengon kush me thonë vërtetë mirë, po, aty fatkesisht, dhe thotë, mësohet këj me te, jeton me te, nuk ja prish qefin, nuk ja prish hatin, edhe bohët si masën e gjërë, nuk për të të mirë, asë në rëmë nga e keqë. Andaj, ulemat kanë thonë, Allah e mëshiroft njeriun, i cili, kur flet e përmen Allahun, kur hesht, mendon, kur shikon, anë mban, rejtit vetë, me mësim dhe porosi, kur leviz e bën i vetët Allahun dhe gjelal, dhe në fund, janë rahat nga gjuha dhe dora e ti, muslimanot, Allahun në boft të këtilë. Gjithashtu, për mësimeve dhe porosive që dalin nga kjo hadith i madh i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është se mënyrat e ndryshme të komunikimi që ka përdor pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sigur se e shefni edhe vetë, 181 hadith i kemi kalu. Jo çdo hadith e ka përdor të njëjtën formë. Dikun ka përdor domethënë formën e tregimit, dikun ka përdor formën e urdhnit, dikun ka përdor formën e dialogut, bisedës. E feja është këshill i thamë për ka, tha për Allahun, librin e ti, pejgamberin e ti, Krist e muslimanëve dhe mbarë muslimanët e thjeshtë. Do të kjo si debat, si dialog mes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe sahabeve, ka met kujtesën e tyre edhe ti e ki malet me kujtue edhe me marë parasysh. Andaj, pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka përdor metodat të ndryshme të komunikimit për mos më u bo monoton të gjemati. Dhe kjo është gjë që se cili hoqë edhe se cili thires me pas parasysh. Nuk mund është njët atë fjallë, mi përdorët në qdo vend. Nuk mund është njët e metodë, me përdorë në qdo vend. Dallon kër jenë mihrab, dallon kër jenë mimber, dallon kër jenë odë, dallon kër jenë piknik, dallon kër jenë televizor, dallon kër jenë radio, dallon kër jenë internet, dallon kër jenë me plesh, dallon kër jenë me tri, dallon kër jenë me gra, dallon kër jenë me fmi. Dhe gjitha shtresat kërkojnë një gjutë të vetën që e kuptojmë dhe kjo është shumë më rëndësi me pas parasysh nëse donë që ti me lonë gjumë të tuja tek ata njerës që ndëgjojnë edhe të përcjellin. Andaj, përdorja e metodës e dialogut, pyetjes dhe përgjigjes, është një metodë pejgamberike e cila u tërhek vëmendjen njerëzve dhe e rrit gatishmërinë intelektuale të tyre për të kuptuar qëllimin dhe mesazhin e atij asaj bisede ose atij dialogu. Gjithashtu, përmësimet dhe porosive që dalin shesh nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fakti se Allahu dhe xhelal Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë veçorinë e fjalëve përmbledhëse. E thot një lafë të shkurtër që do me thonjë e saj është shumë më dhe kjo hadith, shumë ulema e ka veç këtë hadith e kanë komentu dhe ka mbol libra shumë faqe në komentin e këti hadithit. Andaj ulema të kanë thonë Allahu dhu gjelal e ka veçuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për dalim për pejgamberve tjera me shumë veçori, mes tyre i ka dhonë dhe më thonë dhe fjalët përmbledhëse që e thot një lafë dhe ka kuprimet të shumëta dhe të begaqme ajo fjalë e tilë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fudhiltu al-enbiya bisitt, jam veçuar dhe ngritur mbi pejgamberët e tjerë me 6 gjëra, mes tyre thot wa utitu jawami al-kalim, mi ka dhonë Allahu dhe fjalët për mbledhëse. Dhe kjo veçori ka dhonë që edhe këtë hadith e dinun nasiha, feja është këshillë, e shumë sejnë dhe që kanë të bëjnë me fejnë futen në mesin e kësaj hadithe. Thot imam e viju rahimullahu ta'ala, se Khattabiu ka thonë, el nasiha kelimetun gjamiatun ma'naha, hjazdur haddi lil mensuhi lehu, dhe nasihati është fjalë për mbledhëse, që për mbledhë vetë vete shumë kuptime, që kanë të bëjnë me dëshirën, që e ki ti
ajit të zëtë jepti nasihat me i fitu të mirat e Allahot subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, prej mësimeve dhe porosive del në shesh vlera e madhe që ka nasihati në jetën e besimtarit. Madje ulemat kanë thonë është thelbi dhe esenca e fesë. Dhe me nasihat përmisohet shoqëria. Pasi që nasihati bëhet sebeb me përhap vlerat e mëdha dhe me i mbuluar të metat dhe mangësit që i kanë njerëzit. Ai i cili e kryen këtë obligim, e jep nasihatin ashtu si duhet, atëherë do thot stabilizohet jeta në shoqërinë muslimane. Gjithashtu, kjo hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tregon se do të çfarë vlera të madhe i ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nasihatit, pasi që e ka bërë atë shtyllën kryesore të fesë dhe do të i ka mësuar muslimanët se nëse ata e lënë nasihatin dhe konsultimin me tyre, prishet gjendja e tyre, lihen mazdore shumë sunete dhe dominojnë në mes të muslimanëve bidatet e këqija që e dëmtojnë islamin dhe sjellin pastaj gjëra që nuk është i kënaqur me to Allahu subhanahu wa taala. Allahu dhul jalal e ka treguar në Kur'an në shumë ajete, sikur të përmendëm në fillim, se nasihati ka qenë pjesë përbërëse e jetës e muslimanëve dhe jetës e pejgamberëve të Allahu dhul jalal. Andaj ka treguar për Nuhin alayhis salam, wa ansahu lakum wa yabu nasihat, dhe ka treguar për Hudin alayhis salam, ka thonë inni nasihun lakum nasihun amin, unë jam një këshilluas besnik i juaj, dhe ka thonë në surën Hujurat, inna mal mu'minun e ikhwa, fa aslihu bejnë akhawajkum, besimtarët janë vëllezër dhe pajtoni mes vëllezërve kur ata kanë mos marrëveshje, që do të thonë se vëllezëria e vërtet ngjitet me parimin e nasihatit, sikur se e përmendëm edhe gjithë. Gjithashtu, ka thonë Allahu dhul jalal, lejsa ala dhuafai, wala ala lmardha, ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج اذا نسحوا لله ورسوله لنكن فاي كتانيرز që smari pjesë në xhihad nëse kush janë njerëz nuk kanë faj të doktit e as të smundit e as ata që s'kan pasuri që i përgatit me shkon xhihad nëse ata japin nasihat për Allahun dhe pejgamberin e tij. Domthon ti për shemb ose s'ke mujt me shkon xhihad për shkak se je i dop, ose je i smund, ose s'ki pasuri, nuk shkruhet gjëna pse s'ki shkon gjatë nëse ti e bën nasihatin për Allahun dhe për pejgamberin e tij. Ama të rrit indiferent vendin tan. Leje të smundesh me shkon gjatë. Edhe plus këtu ku i jeti, ku s'duhet shumë punë në rrugë, nuk je nasihat, atëherë nuk ki ti, domethënë arsye për Allahun subhanahu wa taala. Imam Ibn Rajebi rahimullahu taala, ajeri i cili nuk merë pjesë në gjatë më arësyje, nuk ka gjuna për te nëse e përkësën këtë kusht. Ajo është me dhonë nasihat për Allahun dhul jalal dhe për pejgamberin e ti. Për ndryshe, nëse ti nuk merë pjesë në gjatë edhe nuk merë pjesë në nasihat, atë gjitha arësyje ti me tuja për mos pjesë marë në gjatë nuk qëndrojnë, andaj ata njërës logaritën munafik kone pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nasihati është domo një fjalë, një këshillë e mirë ose një fjalë e mirë të cilën i jep njeriu të tjerëve me qëllim për mësohet ai. Andaj ka kushte. Pe kushte që kanë përmendur ulemat është sinqeriteti, me qenë pa prapavi personale. Qërës e përmendën pak më hardë, jo me nënshmu, jo me ofendu, jo me nëndjerë 6 metat, thjesht, ja donë ati të mirën dhe sinqerisht mundohësht me fjallët e tuja me e bindë sa e që mën aje është gabit dhe sa aje duhet me u korrigju dhe mu përmisu. Me ditë, temën për cënë ti e këshilon, me pas fakte dhe argumente, me pas dituri rrëth temës për cënë ti e këshilon, me qenë i butë, kur ti ja shqaron ata të cilën dëshën të rëgosh. Me qenë të më thonë, mi përzjedh fjallët se se dhe qka i thue ati e kështu më. Andaj Allahu dhul jalal të regon komunikimin e Musës alaihi salam me kokën e kufrit të kohësave dhe gjithë korave, si shembull faraonit,
që të komunikimi qenë i but, me fjallë zgjedhëna, me fjallë buta, thëtë Allahu Gjallahu fa kula lehu, i thëtë Musës edhe Harunit, a.s. thoni ju di ati kujt faraonit, kaulen lejinen, fjallët e buta, le allahu i të dhekeru e jekësha, ndërshëta e merë mësimin apo frigohet. Dhe gjithashtu Allahu Gjall u thot gjithë njerëzve dhe muslimanve, wala të gjadiru ahlel kitab illa billet i ahsen, kur debatosh me ahli kitabin, debatosh me fjallët më të mira, të mundshme. Dhe kjo ajet është porosi dhe mësim për të gjithë muslimanët në komunikimet e internetit gjatë komenteve, ndaj shkrimeve dhe qëndrimeve islamofobe të njerëzve të ndryshme. Andaj komuniko me ata në formën më të mirë. Qëllimi është që ata me izmbrapës nga qëndrimi islamofob, anti-islam, në qëndrim të paanshëm, apo islamofil. Ama ofendimi, nënshmimi e sharja, nuk është, dhe më thonë, edukat e islamit dhe muslimanve që duhet të kenë, dhe më thonë, të pranishme. Andaj, Imam Ibn Rajab al-Hanbali, rahimullahu ta'ala, ka shkruar një libër për me tregu dallimin mes nasihatit dhe ofendimit. Se kjo përzihet shpesh të njerëzit që s'kanë dituri, apo që kanë zemën në smund. Ai thotë janë të dhonë nasihat, a qëllimi i tij është me të ofendu edhe me në çmu. Andaj, Fudail ibn Iyad, rahimullahu ta'ala, ka thonë, inna al-mu'mina yasturu wa yansah wal fajir yahtaku wa yu'ir, thot besimtari jep nasihat dhe ta mlon të metën, e do thot i keqi ta publikon të metën dhe të ofendon apo qërton publikisht para njerëzve. Andaj lidhen me këtë Imam Shafiu rahimullahu ta'ala ka thonë, ta amadni bi nushika fi infiradi wa jannibni an-nasihata fi al-jama'a fa inna an-nusha bayna an-nasi nawwun min at-tawbihi la arda istima'a fa in khalaftani wa asayta qawli fala taghdab idha lam tu'ta at-ta'a. Fat synom me këshill kur jam vet dhe largoju këshillës kur jam publik në xhamat, sepse këshilla para njerëzve është një lloj i ofendimi që nuk jam razi me ndëgju. Nëse ti nuk më ndëgjon dhe nuk e respekton këtë mendim timin, mos u jetnon nëse unë nuk ta marr fjallën. Dhe kjo është gjë normale. Si njëriti nëse e qërton publikisht, është shumë shtirë aji me ta marrë lafin ta. Nëndaj du të më gjithë mënyrat komunikimit të përshtatshme për me këshilu njëritit. Ka dhe mesire tjera dhe cila do më thonë nuk kemi komi përmend në këtë dërst të sotit, po mjaftën se, dhe thotë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka motivu muslimant mi dhonë nasihat njëri tjetër dhe mos mund dalë kur nga kjo rrugë. Lutim Allahun na bën të këtill, në lidhje të dobishme dhe vepra të mira, në gjëra në fjalë dhe vepra. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala muhammedin, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.